Si është gjiro krasu me më për parë? Është shumë për skandalë është. Shumë dobro. Se qa do bëhet, nuk e di. Aplikuat për edhe pagën e mbjetesis? Aplikuam, po një kemi marrë të tjerat. Thonë dhe ti marrë. Po... Vedëm një keni marrë? Vedëm një. Për një person? Për një person, 260 lekë të vjetra. Tani, llogarit dhe punëtorë shumë i ca e përgjusmuar. Ti keni e që pesë ka punë? Ti keni e që se normal dhe s'ka punë, s'te leverdis. Këtë duhet kishte bërë shteti. Ata të pesë ti mbante me rrobë. Nga taksat tuaja. Sa taksat për të punë duash? Sa veta jeni në punë? Për momentin nga kam bajtur vetëm 3 veta se pronari nuk kam. Sa veta ishë për para? Kjo është. Do kanë marrë lekë ata që nuk janë? Disa kemi marrë, disa nuk kemi marrë. A morët në një mbështetje nga shteti këto? Ja? Veta ne jo. Asë që fare? Me gjithë se keni pasur në gjithë? Me gjithë se keni pasur në gjithë, kemi aplikuar, po akoma është procesi sipër. Sa punon një sinik? 6 veta. 6 veta. Askur s'ka marrë më shtetë? Askur. Gjiro ka rënë shumë? Ka rënë shumë. Sa? Në shumë se gjësë. Kënd robi, sot e kemi hapë. Kënd robi, e? Kënd robi, nuk e t'i së dhe ke punë. Ta që pasurës pëse gjisëm nuk e ti mërë burë. Atere fillon koronavirusi, atere fillon ajo, atere sulmon. Se këtu nuk se kuptojmë do. Nuk e ti si do funksionojmë do punë, po jemi në pip të halë. Ti marrë në mbështetje? Po mbështetje i gjera të vogla, i që gjera. Zdo të bëjmë sedat i 2 muaj me 220 mil lekë, shfarë do të bështim ato? Si, e një. Aje, po, jo më duhet me i rujti qik më shumë. Se kjo pandemija këshu pas ka qenë, me i rujti ju më shumë se fmile veqe. Si ke qenë? Mire. Mire. Aje, lo? Kure ke hapë? Unë hapë në qenë. Ja hapë në qenë. Si duket në konsumin? A dobët është? Dobët. Gjatë dobët. Si është me krasuar për pare? Gjatë dobët. Njësoj si e i... Njëse një dhe kompani është. Asë pak lutë e së... Asë pak mirë të e së s'keni marë. Farë pak. Apliku dhe nuk e odha. Në më kohë me. Sot dy mund. Sot dy mund. Mirë jeni. Mirë shumë. Për shtetje. Është? Për të paguar dhe më të tjera, rinë sigurimës feqerore, dyqani me të vërtet ka një javë që është hapu, por gjiro e është në nivellet më minimale. Por nëse kemi pa që Europa dhe fa mënyre, gjithdoj kanë sjellë gjallë të pare të unë, dhe kanë të pak një 500 milion i këmë numër unë, për qaj e kanë dojnë këto pare? Qa është të tegur? Ku janë? Paret për shkëm një 5 njërës. Si për para pandemisë, si për para tërmetit, 5 njërës barën gjithë pare të taksave të uja. Dajnë me shkone parë.